Nuk po du më përmen spekulime edhe sene që të thuhen për Albin Kurti në Serbi. Po, për ato thuhen sene, dhe më thonë raportit e ti me njerëz. Na mujna, unë nuk menoj që është Albini, se dija menoj, a shpion. Unë menoj që Albini ka bove prime, që e kanë dëmtu të ardhme në Kosovës. Albini ka kur fitore taktike, në ka shkaktu humbje strategjike. Cilat janë fitore taktike të Albinit? Më udokë që përbohët mirë. Asë nuk e në mojtë zhjedhjet, kjo gjendje është e paqëndrushme. Na kena marrëveshjet asociacionin që e ka bo kënuar. E që to janë fitore taktike. Humbje strategjike janë kur ti ki sankcione. Në vend që me full sët, qyshe që të në bishtin në shollë edhe e pranun... Seftën. Se, jo, seftën. Mollënat e servisë. A di që kanë pronë? Kanë thonë, kena me qitë një detektor matë furtë. Që plazma keksat kur t'hinë dhe në një kontrolu, ta mëna janë plazma keksa. Ne kanë hupë, sa vjetë ne hupën? Nuk i lojna, nuk i lojna, nuk i lojna, nuk i lojna. Qështë dhe një kepa Ramushit, e lëshe Bajrokin, e boni marveshjen, e për ta shtët, le t'folit edhe pak për Berotin, pra t'gurthysin e 2008-ës, mës t'folit për mollin që pelohone me hiqët në Kosovë, sepse e ka pranu në qatësan, e ka pranu asociacionin, kom i pranu se cilit, kreq ka i kanë metë këtina është sankcionet, edhe raportit e preshta me Ameriken, raportit e preshta me Bashkimin Evropian, këtë cilë, e ka ote kënd vetën, e ka policin dë vetën, o vlo, veç këshyre, a ka shkel kush ligjin, therën a vlo kër e shkelim ligjin, le këto budalaleqe, dhe më thonë, krejtë ranat e mundshme i kanë bo gjatë kësoj kuhë, s'kanë lonë kur gjopa bo, a zbardhen bre, a strit deharin, halo, a juha, a i gjetën atë gjurën të Astrid Deharit, që 5 vjetë janë pushtet, i kanë fituz, jënë bo pej 2020-ës janë. Ku janë provat e Astrid Deharit? Ja mi munën, jes mi munën, jo u bo, jes u bo, jo u kalë aja qendra, jes u kalë aja qendra. Qka kanë bo vlo dhe i shtashte? Qysha problemi maj malë i shtivani ko ka? Edhe ato, nëse, Berati po thot qysh po thot kë... Që ka pruna? Sherë budolla. Nëse unë kam pruna atje, kur mo, publikisht nuk dalë me full. Fullin në ratë ngusht familjarë. A nëse, që kam i bo kur delë që rranë, sa e proces ku me ditë kur kryet, le të thirin, po dhe e kryet mas 5 vite. Po, veqë ideja është që duhet me indajt më rapa për bëzhalë, që sa e punë bashkë, me indajt, veqë një lutje, kom edhe për kolegët e birnit, të cilët e kam vendos me pat drejt, duhet me marë masa. Pa, i që ke po, zhote se smerna me ta, unë e kom folë për këtim, unë e pres për njerëzve si kur ti, dhe më thonë, me dalu propagandën me ACEN. Unë për thamë, 2009 është bo update statuti, këm shkru për ACEN, si jo mo, jëmë konë deputete, këm folë, sarë këm folë, këmë vendë, ma kanë përmenë kurthysin e kurthysin e kurthysin e kurthysin. Pushollë, unë e kuptoj, po jëmë këtu për me taja o papsiren, edhe mi referu që të ne që janë në publik. Për me këtu, bini, po, është një organizat. Po, dhe kjo demokracia kjo janë ina. Ata demokracia pik neta, që ka janë, media është, media sponsorizu me pej, fajnë, kanë shkrimet mija në ko paskove, ama o na adim kush i shkru në atë shkrime. Berat Bëzhalle s'ko t'lidhën 2015 në që ka të ndodhë, unë s'jam pej 2000, unë s'jam asë në bërnë, asë kur gjohiq, që ka m'interesën mu, bëvakia tash atjet në gurthys në i nazist e më shefin, tash a me posë në përgjithsi që është një nazist që t'ja, pas kam përgjithsi unë, kom posë punë të mija, 150 punëtori kom posë në ekspres. Ku e konë Hekurani, ku e konë dritër? Po stash dhe unë, ku më pas punë me Hekurani. Po, e stash, qysh është e mëndshme kë Sherë Budolla, dhe më thonë mu marë Martinin me kesh, me qëndë, hej, ngëm, e vetëmja industri, Ermal Panduri, që ka funksionu turbo, me steroide, gjatë këtyne 4 vjetëve, o konë energetika. Kanë bli 100 milion euro rrimë. Kanë bore mundë me kompanit greqist pali qënësume në Kosovë, për që të është në burg Nagipi. I vetë një, kushë njëri atë, Martini ka Serbia. E këtë thate pas ka do tukë që atje, mësë rajmore ple, se s'ko mas tukë, tukë në babës e kam qabisë dhe shtohë kam Prishtinë. Une nuk jam së kërë këta me hinër qebe me dënqistë. Kretë sene që i... Une jam... Unë s'kam militantë ta mas vetit. Kreti kanë, dhe më dhonë, me drejtër policise, me drejtër të atëkese, me drejtër doganëse, me drejtër të antikorupcionit e të prokorupcionit e krejtë senet i kanë. Ja pas ka zatet të Berati ka pos një kurthys, për në ndërku flirtum na, kem shokt mire, atërst pengëjke.
A dhe më rësan njërin e kanë të radojqicit këta. Pa kanë morë kokain bërë në lëpësave që ndonë vidët, njërës të radojqicit të i morë kokain vijat, pe i këtu i dheja tje njërës të tënë. Radojisa Radosav Levicin që e ka përmenë kënu KB, o konë njëri radojqicit. O konë njëri, ty pikë i radojqicit, ta shupreshen për korupcion. Dullë Radojisa tha, po vjedhë Nenodi. Po që të Nenodi në kom shok para Albinit. E kur i këna nejtë na me Nenodin, këna the keni përreni me Serbë. A këna nejtë me Nenodin, se Nenodi o konë pro pavarësis. E këna të ku, e shojke këtë Trajkovicken, e shojke Nenodin, e shojke kitë Serbë të shojke. Ta shi mursa ta, e boni edhe Oliverin të mirë. Oliveri tha s'ka posa si burri. Oliveri i urës. Oliveri që o konë të merë i Mitrovicës. E ta shqka, kur të Albini që shtu është, në tonë dhëtë më thonë që shtu është, ju be kjo është strategji që se ka shpikë. Kjo strategji që të vjenë pe Putinit, pe Erdoganit, pe se cili diktatur. Quta, kur e paloj me Serbin, që dhëtë mirë shumë mollat, ta shkë kë marifeti i Rodës është që të shpikë më rëmisë më rëmshëm. Për me të rejshë vëmendjen, se komi pranu krejtë. Sot kanë çështja e pensioneve. Po dhe? Po edhe për nga për veteranët e luftës prej një janarit, në ndërkohë për nga tetori për pensionistët. Patjetër. A është kjo në kuadër të qësaj strategjie me se cilin sens që kanë me bo këta? Dhe më thonë e pora, gjendja është e paqëndrushme. Dhe më thonë aja shkanë dhe në veri që ta shte. Pra pra po për sërës. Është një fiturë taktike me që hepsin, misinin edhe tjertë. By the way, që për pak marru, ekskluzive të kompremtu që kam të pru ekskluzive. Po të pres. Hajde. Veç edhe diçka. Për serbë të të lutëm. Po. Qëfar do kompanije që e përmend, pavarësisht, a është reklamus apo nuk është reklamus, a që më bën në rase, okay. Qëfar do që ka të bëj me situatën veri? Qërë e malë. Kur ka ndonë situatën veri, këta kanë vendus, që më thonë, mi nalë pumë, pa të benzinës, atje se popullojnë zezën mirë, jo kanë bo. Edhe tash, një farë dokumente i Ministrisë Tregtisë e Industrisë, që tu është, këta në shkurt e kanë bo zëvendës drejtor të OKP-s një farë Burim Lecin. Burim Leci o konë drejtori IP Petrollit. IP Petrolli është një kompanie naftës mirëboll, po më ne s'kam opinion për ta. Po, skandali për më konë, që që bojnë këta, dhe vëllonë? Burim Leci, ja qënë ministria, edhe ju lutëm regjizve që dhe stadës ju lutë dhe mo. Që po, lëdhë në ne se që të punë kena. Fizgjërije Salihu i qënë email Burim Lecit. Si është Rëzeta Hajdari, kushtrim dokaj Arben Limoni. Edhe i thëtë, inderuar zëti Leci, uroj t'jeni mirë dhe punët po ju shkojnë në barë. Inspektorati qëndror i mbikëqyrjes tregut pron mend me datën 16/2024 në bashkëpunim me zyrtar nga Agjencia Kosovore e Privatizimit, Policia Kosovës, OTK-ja ka vizituar tre operatorë ekonomik në veri, edhe ka gjetë që tregtia me pakic, ata po shesin naft me pakic, edhe po shesin zezën. Inspektorati thët ka vendos mi mshel që të pumpa. Ju lutën për cëllën me vëmendje se është edhe komike edhe tragike. Në më thonë, i kam shelë pumpat, Sekos me pronor Ratko Pavlovicin, MCG me pronor Slavoljub Vukovicin, Minprom me pronor Slavoljub Vukovicin. E atash, thët, vazhdojnë komunikata, gjithashtu thët, janë inicuar kërkes për gjykatën kompetente ndaj tre operatorve që i kanë furnizu ilegalisht pumpat në veri, edhe ata tre operator janë IP me drejtor Burim Lecin, dhe më thonë, që këtë që këta kanë bo zëvenës drejtor të OKP-s, Burim Leci, o konë drejtori IP-s kër ju ka shqit naftë serve. Okay. E tash, që këtë që ju ka shqit naftë serve, o bo drejtori OKP-s. Kushin edhe dy kompani tjera? Ex-Swisi, gjithashtu tafërt me ta, e tash, skandali shumë më i madh, dhe më thonë që... Edhe e treta? Edhe e treta është Alfa Globe, spedikush, është okay. Me drejtër Rushdi Imeri, ex-fisi me drejtër Lëmua Remi, ka fillu mjë ardhira benzin këtyne, dhe më thonë, vetë vendosjes. I kanë rrasë durët edhe ka benzini. Që që kanë bo? Në shkurt e kanë bo zëvëns drejtër të OKP-s që të Burim Lecin. Burim Leci o konë drejtër i IP Petrollit. Në shkurt e kanë bo. Tash, kjo ministrisë nuk pëdim në askuna pishkrunë. Pi thët kena morë masa, bele për thët kena njësë rastë dhe kundështi Burim Lecit. A vetë Burimi të ka e qënë, po ka arru që Burimin e kanë morë këta tash. E tash, Burim Leci,
Kur bo drejtori OKP-s, që këtë që ju ka shqit naft serve, para me në të shakonone që atyja, teja. E, që ashtu se po më haron mu, se ti po më ndën që një më të kretë jetër. Ju ka shqit naft serve, nëzeze, si mas këtëne, e manena, përveç asojna, mas i u bo drejtër, zëvend drejtori OKP-s, ta shenë pa drejtër se heken drejturin, kë 5 pun pa të eksfisit, 5 pun pa të shtetit ja kalon eksfisit, me qira, simbolike. Dhe më thonë, ato të qofa, 5.000 euro, ko që mimin mujt, fora me shqit, 5.000 euro të qofa i nëzirë, kikirika. Të qofa, eksfisi nuk ka, ipeja. Jo, ipe petrolu, ipeja. Dhe më thonë, për pumpa të benzinës e diadone, si vetë vendosja. 5 pumpa, kë që ka përnu të ipe petrolu, që ka shku në OKP, shokilu andalipit të dhe këtë, në? Po, diçka duhet me ditë, që ipeja ka ndru pranar. Jo, pranar është kë, Mikulovci, kë që ka Interexin. Po. Pranori i pës është, që shumë patame, Mikulovci, spjadi, nëjse, e ka Interexin, e ka e munën. Asë në këpë du mu morë me bizniset e tina, garanti ka të mira. Amo, që po flirtën me vetë vendusjen, e që ja kanë po drejtorin e i pës, e kanë po zëvend drejtor të OKP-s. Edhe ma ne qaj ko orë qanina, kjo zyrtarisht kjo ka shqit naftë serbëve në veri. Kjo pithët, kena njës procedurë, e ta shqysh është e mëndshme, që ta që përbojnë trekti me serbë, po avancojnë në pozitat nërta shtetënurë, po po të zëvëz drejtëri OKP-s, bërim leci, në komunikat Ministrisë Trektisë dhe Industrisë, pjavdojnë pumpat e shtetit me qera simbolike. E këta mu quë me shoj dikana, këta nuk i pengën bashkëpunturi serbëve. Këtë qeverije pengën bashkëpunturi serbëve nëse i kritikën këta, se këta janë gjendje me rehabilitu edhe Oliver Ivanovicin. Këta kanë rehabilitu Oliver Ivanovicin. Nuk ka penges për ta Radoisa Radosavljevici. Mërë edhe nëse ka prej shqiptar, Albini ta shtin kabinet. Qështë ka shti Radoisa Radosavljevicin? Problemi me Albinin është a je me të, as je me të. Se qa me nënti për Shëzërbin. Oliver Ivanovici, këtë Mitrovica, adin kështë okonë Ermal. Natën anën, mi urë, ka dollë. Ka prej shqiptarë. Po. Ka pas akta kuzë për krim e lukëtë. Absolutisht. Ka pas dënim që e ka angjimu e lo procesis u kry. Me si padishah i ka dollë dhe i ka thonë ti i falën djallësh edhe thëtë okonë lider me perspektivë. E këta mirën halomini gurthys që atje, për ti nese kona i sanat lesh gurthysit, shkollo demonstroje, këqëre. A ka ik në i kushtatime, vëna i sana, kreti ki, a tha për polici, departmenti i shtetet, a tha ambasada Amerikane që është në kontrol politikës. Që ku e ki polici? I që i vrejtje. A, po. I që i vrejtje, po. Janë ali trajnimet, tut janë kapi qëj, ose për thamë që janë kretë policia. A mo, mos e arrë dhe një saner mal panduri, që ta policë, që i pehetojnë Martinin, i ka shkarku Gjelal Sfesla, dhe më thonë, këta bënën Martinin, ja qëtën rogën ka Serbia, në momentin që kanë fillu hetimet, Gjelali ja u kanë gruve anë të punës. I ka, dhe më thonë, krejt polis hetus, i ka degradu që ata që i pehetojnë korupcionin e tina. Bujala, ti e ki bo, që ka do pytje, andej, që do të mi bo në profil tonë, në ne kom bo profil temin, i kom do pytje që i kuzve që i kom bëzit. Po veç, pyetjen nga publiku në drejtim të Berat Buzhalës. Liman Bushi, veç dura me tregu që për që të burim lecin, edhe për gjitha amnat që jënë përmend, hapsira në televizionin Duga Gjini është e hapur, përshkak se kom obligim studio e radio televizionin Duga Gjini, dhe e debatimisit është e hapur gjithmonë. Pyetjen nga publiku në drejtim të Berat Buzhalës. Liman Bushi, nëse është e vërtet se ti ke prona në bashkëpronësi me sërbët, ke deklaru se dhe të lëshoj Kosovën, tash që ju doli emri juaj aty, a dhe lëshojnë Kosovën? Vesh gjoma që ata e me ndikun ku e në bashkëpronësi me ta, edhe për të lëshoj Kosovën për qituit. Edhe vesh pak, jo gjdo sërbë në Kosovë është kriminel. Dhe më thonë, gabimi maj malë që e bojnë është, nëse e shë një sërbë me një shqiptarë, më thonë, ti e i dyshim për shkak. Jo, veç pak, për ashtu edhe në Nadrashi që Albin Kurti, të dojmë mu trajtu që ashtu. Jo, veçaj, bre. O, dhe për që atë për thëmë? Po. Mirë mbrama, pyetja është për Beratin. Pse atyre kritikave të repta, ndaj PDK-s dhe ish presidentit Thoqi, si ka mundësi mbas një ekstrem kundërshtar të kalën në një super lavdat për PDK-n dhe Thoqin, dhe pse ka shurejtje ndaj qeverisë tanish me FLM? Qërë i lirë, është e vërtet që me Thoqin një 4-5 vjetë copa i nabo që ishbona sët me Albinin, a ti dush me ditë një sen.
Sa herë tash është një gazetar të ushtyme pushtetin dihet që puna mirë. Dhe më thonë që kjo roli jonë, më ushtyme pushtetin, kur të vjen thaqe, thaqe është në burg që atje e ka qu Serbia në burg. Në momentin që kthehet ai këtu, e bëhet president, ti je sigurt njëjë si me Albinin kam e pas edhe me to. Pyetje, pyete ku ishte 4 javë rresht, po pyet Naim Shahiqi, ku ishte 4 javë rresht pas sulmit në Bansk, asnjë status, as video prononcim, si çdo herë pa të humb fare, pse çka i ka ndodhur ato ditë? Po Naim, në çfarë pjesë më kon? Me s'di ça thon njëri. Domethënë çdo dytë në ditë kena thirrë secili me vetë ai e mirë. Ai e mirë. Domethënë çfarë pjesë Naim, pasha zotin, apo din se ndoshta këtë pyetje e ka bën pa të keq, po të garantoj, hajde domethënë. Bekim konsumi, pyetë ai ka bua edhe Berati 2-3 milion. Pasha zotin, cash nuk e kum bë, tash vore sa kapital dëni, kapital vore sa do ne vlerësu nacionalen. Garant me pyet Xhavitin. Po ju 2-3 milion ju, apo din, kom shtëpinë në Prishtinë, kom shtëpinë çabec. Po edhe me punëtorë, sa në tybe, ma se fa ban tjo bekim. A për din gashi, pyëtën qëfar kushti kishë pranu me hynë listë me LVV-në për deputat? Ja, besë si shaj. Ja, ani që të ashte, po qëfar, me do nësë nga 15 vjetë në shto. E rëmë bëty që, thellë në shpirt, a e dënë Albinin si në vitin 2019, apo ala ma shumë? Së të kalonë mundësi me thonë ma pak. Vishë si në 2019, apo ma pak? Ja, vela të ku i nakon, shuk i nakon. Pse e ki notë? Fili Ferati, pse po, Fili Ferati, pse e ke Rinati në shpirt? Çto më bëjsh këta tashimit kur shohish tashimin? Pse a ke marrë Rinati tashimin? Murtez me ideu, pyetë Burzhalin nëse ishe ti vetë si Berat duke investu, duke intervistu Berat Burzhalin, cila do të ishte pyetja jote kryesore? Ani çka pyetje po m'pëlqen. Po të pyetja, a? E thell. Po. Po të pyetja jamë kryesore shkon ai ke ropi shmën. Që ju në 2019 na që ja, i e përlemë me shqipë. Ja, a i në 2008 që i fut të a i gurthysi atje. Normalisht që i këmëra pishman. Se një njëri publik që merët me gazetari, me politike, me sane, nuk është biznisi ma i mirë për mu marë. Dhe më thonë, po unë jëmë tërhek për i sajna, që tash du në mu përgjizë në 2024, pra kush do që një të më këqyrë, që keni dëshirë mu marë me jetë publike. Mëse bani që të gabim, dhe më thonë, jam qenja e përsozin. E përsozin është Muhammed Alese Loma dhe Albin Kurti. Kur farë biznesi të zbonë me bua? Paj nuk opë mirë, apë din. Pa me qëka me jetu njërës? Qështu me gazet, me marketing, me sanë me industrinë tonë. Se të kopën, apë din. Oshë një sanë për shamë dhe mas me pas bonë, që ato s'di që më këshin kopë. Të veshë më këshin kopë. A në e kënë tjetër. Oke, edhe do pyqje të vetë në statusin tonë. Ku e ke paralemru ardhin sonë të ndëbat pjës. Regjia? A cilën letër e kom? Cilën e kom? Nishin 3-shin edhe 4-shin, a? Okej, e keni par një deklarat të sfeqës, flet për investimin tuaj në verë, okay, ajo, hajde ka dalë, mirë. A e ndë i mendimit që qeveria duhet me ullë bishtin e milion me votu sërbë në referendumin organizuar nga Serbia? Po, është që ta. Kushtrim Morseli. Po, se na i këna pason atë ku, u që Quinti e tha, Leni Sërbë, Dula Albini, tha si lo, po? Nuk i la, e edhe ndërkomtarë të thanë, qeveri sovronë, e një bënë një qka dëni. Na me atëm pak si legena, dhe me thonë, u dokom na që i nga ka tutmi. Qëre, unë e disha që kena marrë të sankcionat. Dhe me thonë, tash, edhe ta ngazë janë të luftu. Për, ka mundësi që dhe kanë drejtë. Qështja është, ashtë e mundshme o vlo, se a ka drejtë, a s'ka drejtë, kusht pyt në raportin ndërkomtare. Ata në kurt kanë drejtë bëllë, e drejtë ashtë në onën e tënën, pa po munën, na kena drejtë. Po, ah, po mujna, të kena përfundu në sankcione, për herë të parë, pa njës asë një luftë. Pyetja 4, përshëndetje Berat, desha t'ju pës, a keni edhe video tjera që Mimoza ka folë me Radojqishin? Qërë? A të dalin edhe incizime tjera? Berat Buzhalla nuk ka video tjera, burimi që mi ka dhonë ato video tjera, që shqiptar, më ka thonë që janë edhe do tjera. Me i pas i publikoj, po nuk i kam. Ka mundësi që i ka në i kush, une nuk i kam. Po që ka full Mimoza me Milanin, ma gatë se sa që ajo që e kelëshu t'i këtu, ka full. Dhe më thonë, po edhe do biseda tjera. Kështu që nuk e di kush i ka, nuk e di kush piqet, po kur mi kanë dhonë, një në konë të shqiptarë. Shkom full, si zëdhënë, si vetëvendosë, si s'kuri pa t'alëshu, ha? A, Buzhal? Kur i patal që, edhe kur i patal një intervistu. A edhe në që Mimoza kusari prej që asaj interviste, nuk ka ardhë mo.
Në me, po shkupe mimuza, në gëmë. Se tërë më abeto është për mimuza, në dyqysh njëri që dele dhe thëtë. Po tash është gruës, po du me renu, dhe më thonë. Po kërë këmë një kuvent, të i thonë. Albin Kurti ka pos drejtë dhe kërë më ka kritiku mu. A të imane s'kam, apëdim, u krya e farpune, apëdim, kështë që... Çdo gjoj falët. Berat Bozhala, faleminderit shumë që më ke në studio. Termal. Deri në konferencën e radhës të Xhelal Çveçlës. Mirë mbërshë mirë. Vetë Xhelalin kur vjen në herë, do ja pia çet çato dokumentat prunave të Berat Bozhalës. Jo, unë po bëj ftesë publike. Po. Deri në momentin që do të publikojnë këto dokumente në çdo ditë, do ta çojmë nga një pyetje në Ministrinë e Punëve të Brendshme, se cilat janë provat që Berat Bozhala ka prona në veri. Duam prova. Një ministri i punëve të brendshme që ka duhet me na jep. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miqdashur, vetëm